Luli është i hyti, nuk është jemi. Lulin e bëre ti, nuk e bëra unë. Dhe ajo që është e vërteta në gjithë histori është që kallëzimin për lulin prokurori e kanë bërë unë Sali, siç e kanë bërë për ty dhe për Çezin. Për lulin e kanë bërë unë prokurori. Tani si ka mundësi që tani që duhet të doli luli ty nga vatha, ti thua që ne mbrojtim, po si mbrojtim ne kur ne kemi bërë kallëzimin? Si e mbrojtim ne që prokurori që kërkoi mbylljen e çështjes dhe propozoi gjykatë mbylljen e çështjes, vetiu e ka flakur për jashtë? Ne e pasim mbrojtur? Po bëu burr Sali. Kallëzoi lulin prokurori. Shko kallëzoi nesër. Ke prova tre, çoje. Po je burr, po burr s'ke qenë kur, asnjëherë këto 30 vjet.